Mi se dashur të emisionit privat kam kënaqësin sonte në 5 data ta kemi Andi Artanin. Andi, mi mama mirë se erdhe. Mama Liberta, çka ke bëj mi? Po dokësh fresh, po dokësh i pushushëm, sa po je kthyr prej pushimit, am tregon pak çysh ka lut. Alloj super, kem pas nevojë për pushim. Nice ohun. Jo, çashtu çysh kena menu, po jena shku me pushu, çaj kryesore, a kena marr veten kogja mirë. Gjatë atë ditëve edhe Gresa ka pas ditë lindje, ne keni festuar atje nëse nuk gaboj. Në fakt na ka ro në aeroplan. Në aeroplan, po, në aeroplan, okay. Edhe taman ish pak thy orari, kështu një orë përpara, kena pas me mri 11 natës në Gjenev, e në 12 kena mri edhe pesho në orën, e na halon në aeroplan, po, jo, taman mretim na në Gjenev, kur pesho, ora 12:05, e këshyri i thash, ej, urime më rrë. Nice. Taman tu që njerës të bogati me dojnë për aeroplanit, na metem në aeroplan. Ani me rëndësi, e keni kalu në një krasim. Ja, bo, na Krejtësof, ja, të zdel një. Të nëzit, në krasim me ato dhe so ka qenë në Prishtin, kogja ftoft. Po, kogja ftoft. Tregove që ka qenë temperatur shumë e nalë, keni kalu shumë mirë. Flasim për ta pak ma vëllë. Në Ramazoni atje. Po, po, ne sonte këtu jemi për t'i tregu 5 datat më të rëndësishme të jetës sonde. 5 që janë pak me i këshyrë kështu deri më sot, po ato që ty t'u kanë kujtu edhe t'u kujtohen ma shpesh. E para është data 12 korrekt viti 2014. Disa ngjarje në personalin e tij që lidheshin me sport bën që Andi në vitin 2014 të rikthehet në Amerikë për një tjetër faqe të jetës së tij. Kjo ke faza kur e lashën e gjodën që isha, domethënë me vendos, a me vazhdu gjodën, a me shku në Amerikë me vllaznit e mi. E lashë gjodën, vendosa me shku me vllaznit e mi. Domethënë mas 14 viteve që kom nejt në Kosovë, u ktheva në Amerikë, se na në vitin 2000 na bakti mas luftës. Edhe çështoj, pata lënë gjodën. Shkova me punu, me jetu, tënat me bo. Cila ishte ajo ndjesia e parë ose përshtypja kur shkove që po më ne pak më gjatë? Për mua se Amerika pak... dyqysh është vend fantastik, po ndoqë që të hanë nëse tan, se, nuk ime shka më marë. Është vend shumë dinamik, është jeta shumë dinamika, atë njerëz vich me punu edhe këshyrin vish kur të vjen vikendi edhe me mëzona i qoshe. Po dhe me pime t'i ka një kave, duesh një 2-3 avë ma heret me zaktu, se sot për sot harro. Si dijet, adin mundet me tëra overtime me punu, a qa bëdi, po u kun experience, të më thonë që gjithë person du të me provu bile jashtë, se është ndryshe. Normal. Është ndryshe. Do me thonë, në basë saj që ka pëthu, nuk i kera pishman që kesh për Amerikë. Jo, asë njerë, pishman po të regoj qush që tash, për kur gjoj hitës jam. Nështë akom diçka që më ka met pik, po ka dalim me pishman. Okay. Ja, pishman për kur gjoj hitës. Andi, është data e dytë, 29 prilli 2017, kampion në judo. Po. Në Amerikë. Po. Andi është kampion prej vërteti. Këtë nuk e themi ne, por performanca e ti në vitin 2017. Kam përgon pak për këtë pjesë. Po, për këtë pjesë, tash që ta përmenda me 2014, unë pa ta pauzu thuja se 2 vjet e gjys, u rikëtheva si najgore shkoku i dashnis për sport, hobi, si najgore, ha ha ha, hi hi hi, ja nisa për një me, të përfacu Amerikën, më than me marë pjesë në kampionatin Amerikës, edhe i kom qit krejt, si me thonë KO, që është në box, me i po një kom fitu krejt fitoret, është arritja ja me ma e madhe, se kampion një Amerikës mo, Amerika o shumë e madhe. Hajde të të njëri Kosova, unë prapë dhe më po dhe Amerika o shumë e madhe, edhe e cilësoj si diçka shumë dhe veçanë, se jom i vetëmi me qatë medalje, me qatë arritje. E, a mendove me vazhdu edhe ma tutje sa ishe në Amerikë me umarë? Po, unë e në fakte pa ta vazhdu, të përfacu Amerikën edhe, po shkoku që nuk i kushtojnë shumë rëndësi, Amerikanë gjudë, se e kanë basketbolin, e kanë adin American football e këto tjera, ta shpra është të ma mirë këthena të veni jem. Në vend të amin. Adin edhe toni ma për djetë për gjudë s'ka me të. E vërtet. Edhe të ke fundi që ato e kom farën, që ato e kom bazën matë fort që e kom kryu. Është në Kosovë, ta është të vazhdoj këtu, po nejsim. Jeta murë, tjetër kohë, jetër kohë e gjithë ka, më ka që. Si do qoftë, të rëndësishme është që pas lëndimit që ke pas në atë kohë, ke vazhdu me marrë me diska tjetër, sot je shumë mirë dhe ka njerë, adin që është dosene që i bënë në plan, nuk dalin kur, po në ashtu ma mirë milion gjanat me rjedhë. Ta nuk jem pishmën se për një me gjithë shka ndodhë për një arsye dhe du të milion gjanat me rjedhë dhe më smisë forcu. Shumë e vërtet. Andi një dja tjetër është 18 tetore 2018, festimi i ditëlindjes pa ardhen. Përse ditëlindja 22 është më ndryshe nga të tjerat, ne zbulon Andi në vazhdim. Po edhe kem lidhet me gjithë, hera e parë, do më thonë hera e parë, që e festoj ditëlindjen pa ardhin,
Po, binokun tem, se na jena bashk tamam prej qysh prej ditës parë. Vërtet. Edhe jëm kon Sloveni në kamp. Unë për 19 tetor 2018 për ditëlindjet tem ka ra në 5 me ngjez më çu prej gjumit edhe me nga 10 km nalt, kështu në altësi. Mjegull, vështirë, 4 orë nështë a kena vrapu. Qarë ditë lindje bukur, a? Shumë ditë lindje bukur. Plus, hera par pa ardin, o kone vështirë për qata dhe cilësova, se o kone... O, dhe se jemi shku non-stop. Non-stop bashk. E me që jemi të ardi edhe që po të regon që pi ditës zero jeni bashk, qyshe për jetove sa ishe mrena në shpise, ko gjak ko e gjatë, pa o pa dhe pa undime ta. Po menoj, ti ke tregu edhe gjatë qëndrimit mrena, që shpo ndihesh, po sot, masi që e dalë, që shtu ka do krejta, jo? Se kom brejt, besa mrena në shpim, kom ko gjatë ekspresiv, kështu, si të mos adin raport me vetën tem, vi që i kom qitë që kom pas me thonë, që e për këtë ardit, zdi, të nkoni kisha men të këta, adin se edhe kjo ka pas fështirë se ka jetu vetë në një moment saktum, ka punu fakultet krejt bashkë këtu i bo, fakultetin e kryu, adin, do me thonë, halal i kofte, për mu ardi, une prej ti më nëna me mësu diçka, me kap diçka. Pa varësisht që 3 minuta ma i risa. Sa je ma i vjetër 3 minuta. Shumë. Edhe pse ardi kër ka qenë atere që kem vlasnin me në vizitu, nuk e di tash të ditë sa ka qenë, sa është në Prishtin, po ko gja ka pas kërkesa vlandit, sa e mirë, vlandit, sa e mirë. A ka pas na i njoftësia na i sen këto ditë për ardin? Që ardi, une edhe gjatë qëndrimi tem bënë, këmë thonë, ardi e beni, si për ka pa me e kretë, jënë matë mirë, se unë jëmë maj keqë i prej matë mirë dhe. Jo, jo. Ja, ja. Fenderit, po ja, ata janë zdi. Nështëta që i du fort, i shumë andryshë une. Të farë mendimi pat ardi për gresën? Masë që... Unë që po të thëmë, jo vesh për ardi. Po që shumë një vlasdit edhe mu të atjep matë krejtëve. Jo, jo, po të hapi një përmdjedhje kështu, në tërsi, familjarve, dhe më thonë, vlasnit motran, mami edhe babi, për një me e dojnë shumë, dhe thuja se krejt fjallë të njejt, a i kanë thonë për ta. Shumë e mirë, adin, normal, ma bëshë në mu, adin, rruje vetëm, po rruje që i kënë, adin, shumë është e mirë, e kulturume, e sjallshme, të kanë e të gati. Po, e vërtet. Edhe, adin, se ju ka ra, si do mëz vlasnit e mim, ju ka ra më më po, qysh, adin me në raport me femna tjera, edhe adin që i kumë përmend, që atë pjesën e vlerësimit, gresa është tjetër kaliber. Për që ata... Për me thonë, një tjetër folder i vjen me që e në gresës. Është the one and only, dhe me thonë që e folder është veç gresa, o s'ka mu. Shumë mirë. Andi është një datë tjetër, para fundet, dhe të koriko, 2022, hera e parë, komplet familja bashkë. Vera vitit që lam pas, ka një kujtim unik që lidhët me familjen. Hera parë mas shumë viteve, se kritjena kënë shpërndom, a i babi gjatë gjithkosë në Kosovë, mami ka pas raste që o ardhë dhe në Amerikë. Une herë këne, hera ne, motra soken në York, tani a i në Zvicër se dhe pa studiu, tani në Amerikë, ta shërinë Tiranë, motra tjetër në Amerikë, shpërndom, dhe më thonë gjatë gjithkosë. Që dojmë pike 5. Pike 5, fix. Dhe më thonë ke hera parë mas shumë viteve që pa mungu një një sëkon qare, po kësaj radhe kem krejt bashkë, për që ata shumë e veçan të kun, i na dojlë krejt në drejt, kena kalu miri edhe si që patë në fotë, edhe në besat e mija. Adin një ndjesi e mirë, një farloj ribashkimi. Gjithë të mos kështë ishe, një kod gjatë. Ribashkimi banor dhe shpis familjes kështë. Andi, sa ke qenë mrenda në shtëpik, në përmes një video së të kemi pas të regu që mami është një që ka pas një intervenim të vogël. Sot qësh është mami? Apo ndihet krejt mirë dhe është... Mami, fatmirësisht, shumë a mirë është. E ka marrë vetën shumë a mirë. Tash normal duhet me fizioterapi, me gjona. Po shumë a mirë, bile kure pash dje... Se kesh me taku, i thash, e ma i thash, ma mirë, i ka dohër. Tash dhe si të kokë dohër. Në snitu anë kuzë, i thash, për ma shala, zdoket për moshën, se 60 vjetë i ka bo, dohët shumë e re. A dhe edhe e manë vetën shumë mirë. Super. Edhe një datë e fundi që është 5 djetorit, gjithqysh kemë me bo pjesë në datë atë nëndësishme, Big Brother VIP Kosova dhe takimi apo njoftësia me gresën. Si të mungon të Big Brother VIP Kosova në datat e andit, rrugëtimi tremujore shëndroj në personajët më të komentuara të formatit në të cilin a i gjeti dashurin si që cek gjithmon të jetës.
A kinaj pengon dhe për Big Brother VIP Kosova? Jo, për një me, qëre, tash, normal që senet kanë mujtë gjithmonë me konë ma ndryshe, me rjedhë ma ndryshe, po kanë rjedhë qështu që e, se tash, më kanë pru derin që t'pikë, edhe tash, flasën raportin të me Gresën, jena për fantazia, dhe në dhe pse... Për mësysh? Valaj, qështu që e vijtë me ne... Dhe regionën edhe unë? Normal që e kom theksu, ja kom thonë edhe Gresës që shfillim që kur o dalë që fillimi ka me koni fështirë, se alo, këna pak si, adin me paranoja. Pile, alo, dhe gjatë këtune ditë, alo, e vërtet, po... Dyave diska është që kam baru. Nuk është veç edhe puna që njoftësia me Gresën, po është njëra se si ka ndodhë. Dhe më thonë, një nakon, kur të këshësh, me zhvillu një dashuri pa kushte, një nakon të mbyllën e një loj ka fazi, për që ata është halama e veçantë për mu. Dhe më thonë, vetë eksperienca aty brenda, po vetë njoftësia normal me Gresën, po edhe mënyra se si ka rjedhë dhe si ka ndodhë është... Fantastike. Sot nëse kështë pas mundësia, kështë po diçka ndryshe? A beson që jo. Okej. Pra po thëmë, është një arsye pëse ka ndodhë sanë qështu. A kësha bo dhe sanë ma ndryshe... Që që thame dhe pak ma erët, plan nuk e ke pas, nuk e ke di që ka ka me ndodhë, kështu që... Nuk kësha bo diçka ma ndryshe. Nështë ta adin me thonë... Unë prapje më silë mirë me krejtë, kur kom pas me thonë diçka, e kom thonë... A ka pas raste që kom nejtë nështë ta ma neutral, po... Po kryesisht, adin unë jo marë, e vërtet që jo marë ma shumë me Gresën, edhe... Kom fitu diçka që s'mu në shmi qiqmem. E vërtet, shumë e vërtet, është kjo edhe unë pëturaj edhe ty edhe Gresës, edhe sa ma shumë... Se më djenja u konë, unë e qaqë sa shumë, qaqë sa e mënu me rezistu, si do mas ka filimi, ndjenja kema e fortë se one... Ti s'ke do është mungut, po ka dalje e sigur, që në fakt shumë mirë edhe ke bonë, është ta edhe pse ka pas plot njerës, paktën ata që ju kanë shikun 24-7, që kanë do është nashta ma shpejt me ndodhë diqka, se na e nga të prirën me kemi dëshirë dhe qefe, po gjithka që ka të bëj me kashuri edhe me qifte, shtu që kjo ka rezultu edhe pse në fillim ke pas ato ngurimet e tuja, ka rezultu shumë mirë që ku jemi sot, të vazhdo me qenë ala me Gresën, po deshta këtu me undalë edhe me një pyqe se, a keni pas ko me diskutu se qka do një me bo në të ardhme të e pas parasysh që Gresa jeton në Itali, a keni mujt me vendos diqka, ose ajo me ardhme nejt ma gjatë këto, ose me provutje me shku atje, apo halo është heret për këto? Jo që e heret, normal e këna pas në diskutime siper, po Gresa e ka ndërmen halo më marë me modelizm, unë i këmë thonë, mu më ki përkraje për qka do, adin zdo me thonë aje distancën mundet me qene vështirë, po prapë përderi sa e kena komunikimin e mirëfilt edhe qëto mrena më begë, u kënë edhe këmë simi malë që... Qështë jo, bile jo, ato që ka duhet me kërë dikosh ma ere që keni kërë në fillem, me bashkë e tu. Për që ata thash, kena zhvillu një dashuri pa kushte, për që ata është shumë e veçantë, edhe qaj komunikimi mrena që të regon që duhet me komuniku, atë pëlqeje, nuk pëlqeje, balafaqo me sanet që të pengojnë ose edhe nuk të pengojnë, po mi diskutu san, edhe zbën mi u ikë gjonave. Qëto është u kuni një përfitim edhe një, po thëmë një përmjësim i komunikimit në këtë pjesë, e që ata... Si për ty, si për Gresën, për Gresën. Unë e kom ndërmend halo me Night Knej, me bo një projektamin, me emision, Late Night Show, diqka. Hajde urime. Hajde falimderit. Shumë nice. Qështu, tash, po me Gresën ajo më punë vetë në Itali, unë e tani shkeje vizitajmë mas do kohë. Që po Italia dy hapa. Po dhe shumë afrë, është edhe biletat ishin lirë. Po e vërtet, si do mos për Milano. Si do mos për Milano. Këshër një vetë, joj, bën një vlerësimin vetë. Andi, mu përmjen shumë mirë për gjithë këto gjana që ka ndohë njëtën tone, edhe përturoj shumë suksese si saj përket projekti që menzi përpresim me poqë së shpeti, gjithashtu edhe në raport dhe në lidhe me Gresën. Një kemi me qenë këto, për shpresoj edhe për besoj që kemi me u pa prapë për të biseduar për gjana tjera. Falim derit edhe njerë. Falim derit, ishte knaci. Me shtemi të dashur ishte Andi në 5 data, e ne rikëthejemi vetëm pas pak me pjesën tjetër të emisionit Prive. Shijemi.